delme deklarata të cilat e dhja i sakt që mund të ndërtoj një disponim paniku në shëshrinë kosovare. Por kjo shëshri, po ashtu është stërvitur. Kurti po bën panik, po kryon panik. Definitivisht, unë mendoj që ai po dëshiron ta të ndërtoj edhe të na imponoj në një farë mënyrë një diskurs tjetër televiziv, një debat tjetër televiziv, që ne këtu të diskutojmë, në studiu tjera diskutohet se si Serbia po përgatitet për luftë. Luft, nuk e ka thënë si, Serbia, po mund të ketë si, po, e kanë nënkuptuar në Serbia. E kanë nënkuptuar. E kanë interpretuar dhe plebejt e ti në partinë vetëvendosje. Ata që nuk kanë mendim, po i subordinohen. Si nuk kanë mendim, për kreke djallë, nuk kanë mendim. Një padishehu padishahu në kohën e sultanit, dhe ata nuk janë aty për të menduar, ata janë aty për të interpretuar, për të glorifikuar madhështin e sultan Sulejmanit në rastin ton të Zotit Kurti. Mi i referohem disa deputetve aty. Prandaj, po them që deklaratat e Zotit Kurti së fundi për të paralajmëruar luftë me Serbinë janë rezultat i një kaosit të ti politik që nuk po mund të ndërtoj një agent të brendshme me oponentet, që rezultati një kohezioni po ashtu edhe me oponentet politik, me shoqërinë civile, përkasish me mishë ndërkëntar, sa i takon krye çështës për të cilën tre qeverit e kaluame kanë rënë. Ajo është dialogu me Serbinë. Në mendimin tim, Zoti Kurti po shkon në Bruxelles tash në gusht, pa një ditë qartë, mendoj se çka do diskutoj. Ai ka hallin kryesor se si do dal nga ai takim, a do dal me shkëlqim, apo edhe nga ky takim do duhet i përtyp fjalët që i ka thënë për sa kohë që ishte në opozitë. Okej.